Problem i madh këtu. Që këta qillun budoll. Budoll, këta nuk e ditën as çka dujnë. As kon e dujnë, E vërtet. as kush është atdhetar, as kush është kombëtar, as kush është i meqëm, këta s'ditën. Veç u rasën, kërk i rasën hundë në pare, e në sene. Ku ka ma mu, nga, dhe ku Veç- ka veç ma. disa. Nal, nal. Po. Akuzojmë Veç edhe mërzi pak. çdo. Fol, hajde. Dola me Hashimin, Po. me Sheqeri Emrat Musliun, ma i për përmen. edhe me Bob Tina. Gjëna, fëmija, historia mësohet. Nalë ti. Dulëm me ta edhe Qa ti po, mama, po? një drek. Njerëz që kanë Një shpallë drek, pavarësinë, që të në njerëz Prishtinë. Edhe him aty, po hom drek, erdh një qik, unë që atje rrike me qinonën nuk shkoj ka ajo qika. Po çka po bën për kjo këtu? Tha pi pret presidentin mu fotografu me ta. Me Hashim Thaçin. Me Hashim Thaçin. Po po, se e ka shpallë pavarësinë ti qysh është E po president. ta, në rregull po, ajo. Po komandant. nalu, mos e Po, ngoti. jo, E, 30 sekondë, e tash. komandant. Tha, Hashimi, po më thet. Pres. Tha doj, se doj të vojniki ko. Po që ta Hashimi, na po më nuk. Hashimi, nalu ti. Unë, Hashimi, me do sene që mi ka tregu, Hashimi o maj miri. Se ai po tregon, po prokuroria nuk po lëviz. Ai më ka tregu. E tash, Hashim thash, çka u bë bre kështu, thash, ju fleqen ton kështu. O doj tha, është një problem i madh. Ha. Tha, për dy sene, tha, po i një, tha, shoqëninë e mi. Tu i thonë, për dy sene po liftojke. Për çka? Për pore edhe për femnat mira. Tha, dyjat i kanë bo. Është zër me i hjek për pushteti. Tha, Ka s'din thonë çka Hashim bojnë. Thaçi. Hashim Thaçi më ka thonë me gojë vetë. Po pse që Hashimi sa njëri keq burr? Po vallohi sa, bilohi ma i mirë se tonë. Ja gabove. Ha? Ja gabove, nga. Ha? Për hatër, nga se do sene, ju Drenica. Po tash, Na prit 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 se ndërzënë, Drenica. Ata që në vra, e në masakru, e kanë bon Drenica, ka bon qëndresën më të madhen, çdo luftë, çdo sen, Drenica ka dhonë shemuj. Qëta njerëz që i ka i përmend ti tash. Po. Këta janë pjesëtarë të historisë tonë, pjesë e historisë. E vërtet. Nuk ki, nuk mundesh me anashkalu me hup këto. Qëta njerëz që i ka i përmend ti janë heroj gjallë, nga. Gabimet që i kena bon na si komb, këta na duhet me luftu bashkun e ti, me gjetë njën, si jena luftëtar. Po që Unë sa- si luftëtar, mu më duhet me përgjegj atë dhe them. Me qysh, Po me dhe i miri drejtësi. more burri, i miri me komplet familjen. Nga, i miri, i miri, është ma dëshmor se vllavi vet. E vërtet. Nga, pse ky, nëse nuk është, nëse vllavi ti jo dëshmor, e ky kush është? Ky i nimoj atina, ky Bravo. luftoj me ta, Bravo. ky është pjesë e jetës tonë. Kjo veç disa s'po Është mundën shumë me e pajtu vërtet. që e kanë ndodhur, domethënë. Po çka me e keqja? Këto nuk jenë konë në mal për media mu u zbulu. Që të jenë konë për më dalë në gjykat, mas me ditë publikisht. Kjo është një dëm i madh jem t'ja po publikit. A di Se pse? Unë jem ul me ty, Rinien, në në rinien, që zënë, në zënë. Unë jem ul me ta. Një zëtë për të bëj be. Më pakon une, që të e nëzona Milaim Zekën keq. A ka gjë ma turp për Milaim Zekën, një personalitet, si Milaim Zeka, një gazetar shumë i devotshëm. Në ngo, Jo, ngo, ngo, po, nuk na, oj na, devat jo, shumë. jo, na. Nuk oj devat shumë, po O, ky oj devat gazetar shumë, po, rren, o, s'është për se i ky gazetar na, sa. kada, kada. Ky gjithë çka mund me kon gazetar sa. Po, gabim je. Jo, bre, vlla, Se jo. jo Jo, brisësh, matrapaz, nalë më, bre. jo, jo, nuk o bash matrapaz, jo, jo. Jo, jo, nuk është, jo. Po bre njeri që ja O, merr grun për shtrati. O, jo, E, jo, bre, jo, jo, o, gruja, jo, go, nalë prit. ai. Gruja, gruja, kur nuk përdor dhe unë, ka gru, pa mo përsysh, na nuk bën mu muar me gra. Le atë pjesë, në prit. Ai Jaroni është pjesë e tij personale e jetës familjare. Po, s'bën, po, po. Që tu momentalisht unë ti që jetu i bën i luftë dhe unë që e mul me ty kështu. Tu mundu me kallzu në realitet burrnor. E vërtet. Një realitet luftarak. O të në ndëgju familja jonë. Unë duhet me mbrojt vërtetën. E ku e ke zonë kush Milaimin që thonë? Unë që besën për të jepi. Jo ato, po krejt familjen, shtash, mi pas, mytën, tonë, krejt shtash, mi mytë shtash. Fali koft, hatri Kosovës, për me ndërtu një Jo, shtet tonin. Jo, mari, jo, jo, Unë ja jo, jo. fali krejt familjen. Hiq, hiq, Nga, edhe zogu i unë ja pulës shoh. është i që ti Po, po, veni. i vlerëson Edhe është për i to veni. duhet me liftue. E mu më ma myt familjen, qa po më vyt? E, S'jepi familjen ani për atës ty. ka pa jep, As s'ja ka pa dhon jep. vllon, kur Ani pse s'ja si dhon? ke vra, pra? Kur se ka dal kovat? Je kur ka Jo, vash, more, shkoj ka jeta, vak, jo, më shkoj shpore. jeta. Jo, more, Jo, shkoj jo, jeta. jo, s'u du, Jo, jo, more. nuk Ka pa shkoj jepet jeta. ja fut plëm Jo, kërë, jo, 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 bëj jo, puna. jo, jo, nuk shkoj E, jeta, atëherë jo. ma keq që Shkoj me jeta. akuzu Jo, një, jo, jo, që shtu unë se me.